Përshëndetje miq të dashur. Ta ndëgjojmë një, një debat Batanoviqin dhe Beratoviqin ju lutem. Ku, ku Batanoviqi thot Mitrovica Veriore s'ka qenë fare e Kosovës. Ajo është e Serbisë. Veç me kap kryt me dalë me hup. Shkoj miq. Se kjo nuk është normal, a? Po, se Kosova ka qenë e ndame bera. Qysh e ndame? E ndame ka qenë, veriu s'ka qenë fare pjesë e Kosovës. Ka qenë pjesë e Serbisë. Jo, jo, gabim. Form... Nuk e lejojmë këtë gjë. Mu keni garancion. Mu keni garancion që deri në pikën e fundit të djersës e gjakut nuk e lejoj këtë gjë. Po, e prit Po, pak. Tash, ku na mi besu? A Batanoviqit, Beratoviqit, a kryeministrit tonë të dashur? A po asnjëve hiç se dim na vetë. Mitrovica është e jonë. Këtë aspektin edhe Albin Baba. Nuk lëshon pe Baba. Po mu, po më çudit ku jam prokuroria, Allah. Apo jeni të kap nga këta? Sepse kjo është ë antishtetërore. Këta që po thojnë, këto janë antishtetërore. Dohesh me marrë si prokurori, dohesh me thirrë me marrë në pyetje. Ta njerëz janë kundër Kosovës, ta njerëz pro Serbisë. Prokuroria joni ka shti vesh në lesh, fjalë popullore që shtojnë. As pes pare si jep që thojnë ta heq. E kanë bo mish mash studion edhe çka të dojnë, thojnë, i marrin 800 milion për Serbisë, i kanë mur gjepat plot, o tash, o, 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 çka të du foli, runa zo. Runa zo për tyne. Miq, qa e thot Dangeli? S'kom qa thon ma shumë. Miq, lutje kom për juve për YouTube, Dan_Geli, ju lutem, subscribe, kom nevoj për subscribe, ju lutem. Kështu që ju përshëndes një ka një, ju dua fort. Mirë meqe.